shqiptarët anë mban, nderojnë Azem Ajdarin, liderin e lëvizjes studentore të vjetorit 1990, kreun e komitetit nismëtar themelues të partisë parë pluraliste, partisë demokratike të Shqipërisë, i cili u vra mizorisht me kriminelët e veshur me uniformën e shtetit, bashkë me shoqërusin e tij Besim Çerja, me 12 shtator 1998. Amaneti dhe sakrifica e Azem Ajdarit janë për jetë shembull frymëzimi, për çuar deri në fund idealin e një Shqipërie europiane, një Shqipërie demokratike ku qytetarët janë zot të fateve tyre, një Shqipërie, një politikë të ndarë nga krimi, ku kriminelët janë para drejtësisë dhe prapa hekurave, dhe fatet e vendit të merren me përgjegjësitë plotë nga ata që shqiptarët i gjykojnë me votë të lirë e ndershme, si më të mirët dhe më të aftët për të marrë barrën e përgjegjësive dhe për ta çuar atë drejt finalizimit me sukses. Sot në këtë 21 vjetor akoma është aktuale plaga e hapur me 12 shtator 1998. Krimi vazhdon të ketë uniformën, mbrojtjen dhe postet shtetërore. Shqiptarët vazhdojnë të vuajnë ekonomikisht, të jenë të papunë dhe të kërkojnë shpëtim rrugëve të botës për shkak të një pushteti që nuk buron nga vota dhe nuk i shërben qytetarëve, por që buron nga krimi dhe korrupsioni dhe i shërben vetëm krimit dhe korrupsionit. Ndaj e sotmja është po kështu edhe një thirrje për bashkim mes të gjithë shqiptarëve të ndershëm, demokratëve, opozitarëve dhe socialistëve të ndershëm që kurrë nuk e kanë pranuar dhe nuk mund ta pranojnë politikën e lidhur me krimin dhe vjedhjen me ligj si politikën e vetme për të bërë bashkë dhe për të hapur bashkë rrugën e Shqipërisë si gjithë Europa. 21 vjet pas sakrificës sublime të liderit të studentëve të dhjetorit 1990, ka ardhur koha që rinia shqiptare dhe gjithë shqiptarët e bashkuar të mbyllin siparin e dhimbshëm të tranzicionit dhe të hapim rrugën e vlerave të demokracisë, të lirisë, të barazisë para ligjit dhe të mundësive të barabarta për çdo shqiptar. Ky është dënderimi më i madh për Azem Ajdarin dhe për dhjetra e qindra të tjerë sakrifikuar në altarin e lirisë dhe demokracisë. I paharruar qoftë kujtimi i tij, lavdi veprës së tij, Zoti e bekoft Shqipërinë.